Si niset, po themi, jetën fetare, angazhimin tuaj? Faktikisht është një histori e gjatë, por është shumë e bukur në jetën tim. Në vitin 1990, po shikoja se në kishë ortodokse nuk po merë njëri që të merë të iniciativën që të hapë të kishën ortodokse. Dhe me tërgoj që një pjesë e ikonave janë dërguar të shpia Luiz Gorakuqit. Kam shkuar të shpia Luiz Gorakuqit dhe kam bërë aty më branda. Aty ishte një magazin, mërësisht e male, qa nuk ishte branda aja magazin. Mërë marë kanusesh, mërë me tavolinat dhe bukrat, vjetra. Gjera me shumë vlerë. Po, gjera me shumë vlerë që ishin sekuestuar. Familjeve, shkodraneve. Familje shkodrane, po. Dhe aty në fund të magazinit zeta 4 ikona shumë të qmushve, që sot nuk e kështojnë ma, sepse edhe ato janë vjellur në 1991. Në kujtohet mirë, sepse sa herë që vinte Anastasia në Shkodër, shikun e asaj kohë kishte nga mrapa. Bile, në një liturgji të dhënë në kishën franciskane. Për një moment kam nalë liturgjin dhe i kam thanë, ju që jeni të shiku të lutëm shumë, fikë në të qëri, më kuptën, dhe dilni për jashtë, me qenë se kisha ishte plot, ose do të nxjerrin popullin. Kam përdorë këtë fjalë. Ose do të nxjerrin popullin. Ata kuptuan njëherë, fikën qërit dhe dolin për jashtë. Dhe në një mledi në bashkinë e Shkodrës ku është sot, aty po morë me veshtë se po ndashin armët. Dhunë njëherë kërceva në kampë. I thash, ku do jep një armë, ju, ata kënë nga një, do jep një edhe i tjetër. Po jo kujtoj shumë më apru Lorenci dhe më tha, padër shkoni, tha se ka marrë oke, ka kry kjo punë. Kur kemi parë në Sarreç, në zhdridhur trupi, kur kemi parë personave, kujt po i ndanin këta armë. Si u ndanë armë? Në mënyrë të organizuar? Në thasi, në mënyrë të organizuar. Çfarë mendoni për Kosovën atë? Kosova, ja, ata janë shqiptarë, janë vëllezërit tanë. Kosova sot është, për mua është një vend i lirë, edhe vetë Serbia e kupton që Kosova tani është një vend i lirë, dhe kupton edhe vetë si e ka humbur një herë për gjithmonë Kosovën.